Prishtina, Kosova, jënë shuar si vende ku ka mirëkuptim. Dhe ne, në qëfse e ngarkojmë debatin, ne jemi duke shku kundër traditës tonë mirëkuptimit. Prandaj, unë jam, themi, shumë i hapun ndaj asaj se ne duhet jemi shtetarët Prishtinës që thash krijojmë trende, mirë po ato që i kemi tradita tona, i ruajmë dhe i kultivojmë. Kjo është një nga kundërkandidatët si më seriozin që t'ju dalë për BAU në ditën e zgjedhjeve. Tani me tregu unë se cili po mundohet në formën e vetë. Unë shoh vetën kandidaturën time, shoh si në zgjatim natural të Prishtinës, shoh si një mundësi që përvojën time, që shkollimin tim, që themi pasionin që e kam për qeverisjen lokale, në këtë rast për Prishtinën, ta shti në funksion. Ju e shini që una jo nga jo që po flas, pra po ishën në dy nivele, që Prishtinën ta regulojmë nga këto problemet e përditshme, po në anën tjetër ta drejtojmë drejt armës. Po ishën që fushata ime dhe o mundu dhe besoj që kam diku të gjitha fushatat që mos të mirëm me të kalumën në kuptim personal, po që të mirëm vetëm me problemet të kalumës dhe dalim tek zgjidhjet tona. Pra, mendoj që për mu, unë e kam respekt për gjithë kandidatët, e shoh një garë që është tetë e rëndësishme për qytetarën e Prishtinës. Do të merrni pjesë në ballafasimet në emisionin? Debate? Mendoj që debatet për Prishtinën janë të domosdoshme. Mendoj që janë të domosdoshme, sepse është qyteti kryesor. Mendoj që ne jemi kandidat që ndoshta kemi edhe përvoja të ndryshme. Është mirë qytetarët me na po, se si përballemi. Pas dy ministra të shëndetësisë bien, ju ish ministër dhe zoti Vitia ish ministër, si dhe kandidatat të tjerë që po ashtu kanë përvoja të tyre. Po, edhe ne dy, pra unë kam qenë ministër i shëndetësisë dhe në atë kohë ka pas vështirësi shumë të mëdha, ka pas abuzime të mëdha sa i përket çmimit të banave, mungesë ju dihet ai problemi i madh me stenta që kanë qenë. Pra gjitha këto kanë qenë probleme që në atë kohë jo ndukur pa te kalushme. Pra nuk zgjidhen, janë krime, janë grupe, kështu me radhë, po kam pas një vullnet, i kam regulu, kam ofru gjithmonë bashkëpunimit, gjitha palet, kushdo që ka qenë, mirë po unë parimet e mija që janë për të mirën e qytetarë nuk i ndraj asë njëherë, po të njëtin guzime kam këtu, po të njëtin vullnet e kam këtu, po të njëtin vizion e kam këtu në Prishtinë,